Gruaja duhet të jep shumë dashuri, edhe duhet ta duash edhe fëmijën, edhe bashkëshortin, të jep prioritet familjes gjatë jetës, sepse familja është ajo me cilën do të ti ndon secilin moment, qoftë të gëzimit, qoftë të hidrimit, e cila është gjithmonë aty kur të nevojitet, ndërsa të tjerët janë aty kur je mirë. Kur je keq, mendoj që ke pak njerëz afër. E vërtet, kjo. Kush ka kaluar në sfida të tilla, ka pas mundësi që ti vërtetoj këto gjëra. Ani pse, uroj që të kenë sa më shumë njerëz afër vetës. Ke arrit me e bind burrin për këtë mënyrën se si ta mirëmbaj veten, lëkurën e ma mërmendja ai, duke të pas ty afër, i din gjitha kështu për veten e ti. Ai din, po e mban veten si ma burr. Se i din të gjitha gjona, të respektoj atë pjesë. Pra, është kundër këtyre ndërhyrjeve? Nuk është kundër ndërhyrjeve, mirë, po nuk është që preferon ndonjë ndërhyrje, sepse mban veten si më burrnor. Hyn nga ata meshkujt që mendojnë që ndërhyrjet nuk janë për burrat, pra? Jo, mendojnë që është mirë. A mendojnë që nuk ka nevojë, është mirë, ashtu si është. Okej, lumë për vetbesimin, ta kishim të gjithë shtu, ani pse nuk po e dyshoj që kujdeset edhe ti e pran ti për çfarë do lloj këshilla që ka nevojë. Ti bën edhe tatuazhe, Artizana, në klinika, po? Tatuazhe jo. Jo? I heq ato? I heq tatuazhet, po. Okej, sa ka raste të tilla? Ka raste të shumta të heqjes së tatuazheve, mirë po kryesisht vendi jonë është pak më mrapa me tatuazhet, do të thotë janë moshat ende të reja të cilat i kanë tatuazhet e freskëta, të cilat ende shikojnë me i shtu se jo me i hek. Kryesisht janë pjesa e vetullave të cilat kërkojnë me i heq. Tash besoj nuk ka në Prishtinë sa po shoh femën pa vetulla tatu. Unë s'kam, për shembull. Është çudia. Është fat me lind me vetulla. Ka plot persona të cilët kanë vetulla më të ralla. Edhe jam e lumtur që ekziston të thotë një opcion për me lumturu secilin person. E nga përpos vetullave, nga tatuazhet më të çuditshme që ose arsyen më të çuditshme që e ke dëgju pse do ta heqe? Ose arsyen më të shpeshtë? Zakonisht është emri i personit me cilin kanë qenë lidhje, edhe heqja e atij tatuazhi atë ditë, do të thotë ato lypen me njëherë me u hek, do të thotë brenda ditës nëse është e mundshme. Mandej kemi... Sa ma shpejt me heq prej trupit. Mandej janë tatuazhet të cilat janë një kohë më gjatë, të cilat veç kanë shkaktu monotoni të ai person, ose është bërë një grumbullim i tatuazheve në një vend ku nuk i pëlqen më personit.